Și eu am fost de Sulia, eu mi-am comunat clina pe șate de Bucșeci. Iar eu am prindit și Ergen Sulis. Apoi ne-a tregani, ce ca ndodhë me djalin tuj, edhe kur ka në ardhe dhe ka në arrestu? Me djalin ka ndodhë që e ka në arrestu e që 3 dit, unë ku marë sot si prind këtu për me pa, po për shumë si nuk pas ta shansa me pa djalin fare. Mrena, do të të kanë arrestu për vepra terroriste. A ka pas shenja që ka mujtë me marë pjesë djali uj në një grup të tilë? Unë nuk e di që ka marë pjesë si prindu në sa nuk me di që ka marë pjesë në të sene. Dhe me thonë, po e di si është fetar, falet, djali shkon gjami, në përgjithësi familia jeme falet, edhe unë që ka që mujtë me di. A keni me mujtë me vrej diqka gjatë kësaj periudhe, të djali uj, diqka dyshem? Dyshemune të djali nuk më pasë san, nuk e di san. Se nuk kom pasë shansa me ditë edhe diçka për djalit. Qa presni prej punës që ka me bo drejtësia, po besoj që besoni që ka me qenë një gjithje me drejtë edhe mësë me bo pa drejtë asë të? Besoj si ka me konë gjikimi i drejtë. A ka punu djali, do të thot me qka është morë? Djali ka punu të shpija, po nën mirët me pula, senet shpijës, qita senet. Djali është i martumë, i ka tre fëmijë i ka në shkollë, i martumë është. A ka pas aktivitete me shoqninë shpesh, së fund me, ose a këni vrej diçka që ka pas shokë? Unë qakum rejt, veç e di si shkon gjithdo gjumë falet në gjami, me shokët veç e falen, edhe ma të kjenu di. E shtë të asitu si regull të falet në matë? Falet gjithmoni ka pasin, përgjithsi familia jenë me falet. Këtë i do. Unë e tjetër së kom qka. Djali ju jeton me juve në cilën komunë? Me ne dhe jeton në komunën e Klinës. Në komunën e Klinës. A ka pas, dhe të ta ka lëviz shpesh, a ka uthu shpesh në komunë atjera ose diku tjetër? Për në komunë atjera, unë nuk kom mujtë me vërtetu a ka lëvizje, vetëm di që ka pas lëvizje, di në gjami të shpia dhe i ka krypë të veta. Normal si ka najtë me shok të vetë, me shok fetarë që falen. A ka pas probleme ma heret, para se më ba arrestimi tina? Ka pas diçka problem? Probleme ka pas edhe për para e kanë arrestu njere, edhe i ka pa krya ato procedura. Për qëpa vepre është arrestu? Për qëto vepre. Me të njëtën vepre, pra edhe ma heret? Me njëtën vepre, po. Sa ka qënë? Nuk ka qenë shumë i, në më thoni, i arrestu. Shumë kohë s'ka qenë. E që ka thonaj masi që u krysh kjo përgjës? S'ka pas probleme kërë gjë. Jënda në përgjës, jënda mirë. S'ka pas probleme në to. Falemderit shumë. S'ka pas. A falë që të morën kohë? Ja. Ну, стой, любовь, что-то.